absolutisht është bërë rruga që është kene planifikume, po aty është e planifikume dhe pjesë tjetër, që do të bëhet në lotin tjetër. Dhe do të bëhet shpejti me buxhetin e ri. Se zona Bushallit është një zonë ku ka pas zero investime në pjesën e mbrëmshme të qytetit. Këtu ka dalë kampioni i vjedhjes votave individuale, që ka vjedhë shokët vetë, është deputeti jonë. Që dura është e rregull. Të gjitha çështjet, unë s'kam çështje që s'kam prokurori. Edhe kjo është prokurori, po thjesht të ma bëjnë mediatike pse a kot, se s'kan si e qojnë, se s'kan i motiv. Atëherë pra bëjnë mediatike, thjesht për me pasi shkas për me qurë prokurori. Një piesë e krimit në zonë, që është kene shtrime, bajak i shumë, qysh me djegjen e kutijave, ku a kanë djali ti, vllai ti, nipi ti, një piesë e krimit në zonë me disa krime të vazhdueshme që janë dhe janë denoncume. Dhe një pjesë informacionit me gazmen bardhin, karshi, figurë stime që zdoli asë kur gja, mendoj që janë të gjitha inicimet të tijat. Për mu, aje që din me vjallë, votat, shokëve të vetë, aje din me bëtë gjithë qa. Për 25 vjetë që kanë komundua ta, edhe 25 vjetë tjera do të shkojnë dhe nuk do t'i vinë më kësaj zonë. Faza e parë e cilë është realizu në prill tenderimi që është kontrolluar nga KLSH-ja dhe ka dalë në rregull. Dhe faza e dytë është alloguar për projekt buxhetin e vitit 2022. Pra janë bërë punimet më imediate nga qendra që ka filluar loti i parë dhe loti i dytë do të aplikohet vitin 2022. Janë përgatitur gjithë dokumentet, është dorëzuar projekti, është miratuar buxheti në këshillin e bashkisë. Me fillimin janë në shkurt, fillojnë procedurat edhe vazhdojnë. Vitin tjetër përfundon edhe ky dhe kompletohet si qendër me sistemim, asfaltim dhe ndriçim. Unë jam banor i lagjës 810 ditë. Ka 4-5 muaj që është rruga. Rrugë më të mirë në botë s'ka. Asë tonë ku me kalu, se ishë raporti më të raksipër, dhe shë tonë ku kalote. Kësë kanë kërë rrugë e shtrume, pa një shtru, se ku që ka shtru se dijëm, si një fare, pa e di që kanë shtru. Kemi qenë të dashëm në atë kohë.